Avokati Tom Gashi dyshon se e vërteta për vrasjen e Liridona Ademajt nuk do dal kur. A i tha se e vërteta i gjithë kësaj ngjarje trondice është vetëm në trurin e Naimit, ndërsa tha se është e pakuptueshme edhe arsyeja se pse ekzekutori ka marrë përsipër një krim të tillë. Sipas Gashit, vërtet shuma 15 apo 30.000 euro janë shuma të mëdha, por të marrësh përsipër një krim të tillë në ato rrethana, kur i njihte edhe familjen viktimës, është diçka jashtë logjikës. Ata janë të dy fshatarë që janë fare afër Gjakovës. Është shmenduri që ka njerëz që për lek nuk lën gjë pa bërë, tha Tom Gashi për Euronews Albania.